Së pari të njerë, për mendimin tim, sankcionet janë tepër të vënuara. Këto sankcionet duhet të ishin marrë shumë e shumë vite për para në ai Rusisë, sepse Putini, që heret, të paktën që kur ka në pushtet, si president, dhe nërët veçantë, në vitet 2004-2006, ka shpalos idet dhe synimet e ti, cilat nërët hapur i ka shpalos në mëni. Ma djenë qoftë se e mani mëmë, a është angazhu shumë me problemin e Kosovës, duke e quajt problemin e Kosovës si një problem universal, me në përmjet cilit duhet të zilin problemet, thoshtë në 2006, të ose ti së jugut dhe të hapazis. Ma di analist të holë rusë, që në atë kohë thoshin, që kjo e ka me krimen, flasë që në vitin 2006. 5 vjetë pasi a i kishtë ardhur në pushtet. Në vitin 2014, mas në gjarjeve të Majdanit, ati ju kriju mundësia për të aneksu krimen dhe për të kriju ato që krijoj gjoja shtetet pavarën të Donbasit dhe të Luganskut. Por, këj përëndim, si të thush e mori me të mirë ca sankcione që sharake që i vuni, nuk e fillu nga shtetet e bashkuara, vazhdo me vendet tjera, të cilat jo vetim që s'paten asë një efekt, por në përmjet marrëdhënieve që zhvilloi pranimi, i krijoi mundësi Rusisë me u fuqizu shumë ekonomikisht. Dhe është fakt që gjithë të vene, po të shovish kurben e rritjes ekonomike me Rusinë, është karë vetëm kështu. Në një moment ka qëndru për siri karë. Dhe kjoj ka dhënë mundësi të Putinit dhe kohët e fundit. Qartë, po, më falë, ambasador, po, okej të vonuar, dhe në fakt kjo është një diskutim që bëhet kudo, nëse duhet ishin të reguar më përpara kufit Putinit apo jo. E rëndësishme është pyetja tani, sankcionet, këto që ne për i quajmë kaq të ashpra, që perëndimi i quajnë që s'janë marrë ndonjëherë, sankcionet e Shteteve Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, e detyrojnë Putinin që të kthehet në folen e tij? Deri tashti jo. Po të marrësh, sankcionet që janë dhënë bankave ruse. Jo të gjithë bankave ruse janë dhënë sankcione. Disa banka ruse vazhdojnë me punu, edhe sot e kësaj dite. Po janë bankat më të mëdha ama. Edhe një herë të lutem. Sot që flasim, që Evropa i paguan Rusis 350 milion dollar në ditë për gazin dhe naftën. Sot që flasim. Sot Amerika nërmori. Sot North Stream 2 shpalli falimentin. Një minutë. Ajë nuk ka vun punë asë një herë. Dakord. Ajë nuk ka vun punë. Janë të linjat e tjera që unë po të them me shifrat sakta, 350 milion në ditë i paguan Evropa sot Rusis. Sot. Që i flasim. Amerika, pa më vërë që tha sot se i ka përsërit Biden, nuk është hera parë që i fletë kështu. Sot Amerika, sot nërpreu marrëdhëniet me 22 nërmarrje të fuqishme ruse, shumë të fuqishme në fushën ushtarake, deri në prodhimin e avionëve ushtarak. Pra deri sot flasim. Pra këto sankcione, për mendimin tim, nuk kanë qenë të mjaftueshme, sepse ka shumë vend ku të bllokohen pasuritë e oligarkëve jashtë. Të po e bëjnë? Nuk e kanë bënë akoma. Sot, Abramovici, Demek, nëzorin shiti atë nga Afrika se mos ja sekuestrojnë. Kanë pasuri, kanë para në për bankat jashtë, të cilat duhet të vehen sekuestro. Këte nuk e ka bënë akoma, asë Evropa, asë Amerika. Pra ka shumë vene për të vënë sankcione në Rusisë. Sepse në këto kushte, për mendimin tim, Rusia duhet blokun të gjitha drejtimet.